Prej vite Shkorça përballet me mungesë të lëndës drusore për ngrohje. Sipërfaqet pyjore që janë në pronësi të bashkisë nuk plotësojnë kërkesat e banorëve për druzjari. Kjo ka sjellë edhe rritjen e çmimit të shitjes nga viti në vit. Madje shpeshherë pikat e tregtimit të lëndës drusore përballen me mungesë të saj. Kryetari i bashkisë Korçë, Sotiraj Shfilo, më herët është shprehur se me sipërfaqet pyjore, të cilat mund të shfrytëzohen brenda territorit të bashkisë, plotësohet rreth 10 deri në 15% e nevojave të banorëve të qytetit dhe fshatrave. Ne kemi dhënë këtë vit leje për shfrytëzim të rreth 6000 metër sterë druzjarje. Në pyjet që administrohen brenda territorit bashkisë të Korçës dhe që administrohen nga bashkia. Dhe me këtë sasi 2400 metër sterë janë për pjesën e furnizimit me dru të objekteve arsimore dhe zyrave të njësive administrative, pra këtë pjesa kemi të zgjidhur të shkollave të kopshëve, ndërkohë që pjesa tjetër, 3600 metër sterë, janë të destinuara për popullatën. Por më duhet ta them që kjo sasi është shumë e vogël krahasuar me nevojat për dru zjarri të qytetit Korçës dhe të fshatrave të bashkisë Korçës, të cilat vazhdojnë përdorin mënyrë masive drutë e zjarit për ngrohje. Një vlerësim i përafër të nevojave është për një vit rreth 200.000 metër kub ose 320.000 metër sterë për të ngrohur qytetin edhe fshatrat. Dhe nga këto, ne me pyet tona mund të vëmë në dispozicion rreth 6.000 metër sterë, pra është shumë pak krahasuar me nevojën. Vështirësia e sigurimit të druve të zjarrit pranohet edhe nga kryebashkiaku i Maliqit, Gëzim Topçiu, i cili zgjidhjen mes bashkive dhe operatorëve që merren me tregtimin e druve të zjarrit e shikon tek Ministria e Linjës, lidhur me kontratat e bashkëpunimit me spalve. Nga informacioni që ne kemi, mund të jenë furnizuar me dru zjarri vetëm 10% e familjeve të bashkisë Maliq. Dhe situata është ende e vështirë pasi nuk ka dritë jeshile në atë çfarë ne shikojmë. Kemi bërë një takim me të gjitha instancat përkatëse edhe nga ministria dhe nga prefektura, edhe ende nuk kemi marrë një zgjidhje të plotë. Vetë planet e menaxhimit që ne kemi çuar në ministri ende nuk janë miratuar nga ministria përkatëse, por edhe në rast të miratimit nevojat tona plotësojnë deri në 25% të asaj çfarë ne mund shfrytëzojmë me pyjet tona. E vetëm zgjidhje për momentin mendoj janë operatorë ekonomik që merren me drutë e zjarrit dhe që kanë sasi drutë zjarri në bashki fqinë si që është Erseka, Prenjasi, Librazhdi, Gramshi, të cilat kanë edhe sasi më të madhe të druve të zjarrit. Mungesa e lëndës drusore ka sjellë rritjen e çmimit të shitjes. Aktualisht në Korçë, 1 metër sterë dru shitet deri në 7500 lekë, nga 3500 lekë që ishte vitin e kaluar. Të vetmet bashki që duket se kanë zgjidhur problemin e ngrohjes për popullatën janë bashkitë e Kolonjës dhe Pustecit, si dhe ajo e Pogradecit për zonat malore.